Të Radio Televizionit Kosovës, jeni drejt për drejt me emisionin Divers dhe sonte do të flasim për sportin. Sportet e kryesisht futbolli gjithmonë është konsideru sporti mashkujve, i pam nga burrat, i prezentuar dhe i komentuar nga ta. Por viteve të fundit ka qenë një trend krejt ndryshe, qoftë në fushat sportive ose në tribunat sportive, por edhe në studio televizive. Prandaj ne sonte kemi vendosur që të flasim se si është të jesh moderatore e sportit në Kosovë dhe do t'i kemi 4 nga kolegët e tona këtu në studio. Por para se t'i ftoj ato të vinë në këtë studio, unë ftoj kolegun tim Derim Nezirin. Derim, përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit. Na ke mungu javën e kalume? Seriozisht. Po. Unë thash hajtë reflektoni pak. Edhe kështu ke tema për gra, kështu që e shfrizum rasnin, më bu bashke me diskutu. Unë në fakt kështu thonë, s'po shkoj edhe këtë javë, se një panel femra, po pse jo, me që jam femna të sportit. E të sportit, sigurisht. Ti, a je tip që këqyrë futbol, apo e kom përstupi që jo? Jo, nuk jam shumë. Reflektohet, shijet. Asdo shumë komend. Ke përcjen do një kampionat ose përcjen do një emision? Po, bona tifoz, po e kom një të keqe që lidhëm shumë me ekipin, okay. Dhe pastaj veç taj ekip ndalim edhe shikoj çdo detaj, çdo zhvillim edhe bom pak obsesiv. E kom të keqe në fakt, me u dashuru me diçka, bom i keqe. E me cilin ekip je dashuru? Po, ndër vite ka pas ekipet ndryshme edhe në Ligën Evropian, edhe në ato në kampionatin botnor, po Brazili gjithmonë ka qenë një farë pike e dopt. Po, brazilian, po. Edhe pse tash ka ndryshu trendet, po, po sigurisht. Po, ka ndryshu shumë, po mu më lidh fëmiria me Brazilin, me ngjyrat e Brazilit, edhe më duket që hala ato emocione më përcjellin fuqishëm. Ato si verat e nxehta me shumë emocion, me shumë shtyrje. Sigurisht që shumë më shumë do t'na tregojnë moderatorët e sportit, sepse ato janë ato që kanë një uri dhe janë sigurisht të update-irata, me thonë, a? Po. Të shqytojnë që update? Të freskuara. Të freskuara me informatat e fundit për sportin, prandaj me shumë knaci, i ftoj në studio, Qeqa Kreluanin, Kadrije Canollin, Alba Mirovcin dhe Erza Vrahushin. Mirë brama, mirë se erdhe. Faleminderit Katrina, mirë se erdhe. Shumë knaci mi u pasë në studio. Shumë knaci. Unë dajtëm kështu 20 shkane dhe 2 bionde. Me vajzat, ishin të shkëmby gjatë gjithë kohës informacionën në bisportin edhe unë vend se me ditë pak ma shumë, unë isha një minorancë, dhe ashtu kesh minorancë, po një minorancë të mërshme në këtë rast. Edhe e kundër ta asojnë fakt që mendohet që zakonisht vajzat të cilat janë në emisione sportive janë kukla, aksesor, e diçka e tillë, po vërtet e kam dëshmu fuqishëm, jo veç në këtë prapaskenë, por gjithmonë që ato janë të freskuara me informacionet e fundit dhe disi e duen shumë atë që bëjnë. Në vazhdimësi, natyrisht. Qeq, a ka qenë sporti ose futbolli konkretisht dëshire jotja, apo thjesht ka arë si pjesë, si ofertë për prezentime, ma ndek i fillu me informu? Në fakt, me të drejtën Kaltrina nuk ka qenë zgjedhje imja, ka qenë ma shumë si imponim, se unë kam qenë shumë fmi një futbolisti, pa. Edhe ne fmi të futbolistve, gjithmonë e them që neve nuk nga bëjnë dhurata kukula, po nga bëjnë dhurata topa dhe pajisje të futbolit. Unë nuk e di që ka është me lujtë me kukula, për posë që e kam ditë që është me prek një top, ose pajisje cilat e identifikojnë futbolin. Edhe fjallin gazetari për të pare kam dëgju prej babit, se ai që shtregojnë edhe shokët e ti, ka qenë gjithmonë përfaqësues i klubit në komunikim me media. Po. Edhe e kam trashëgu këtë talent. Dhe ai thoshti që mbasi s'kam bërë djalë, po zakonisht je majtë, se unë e majtë jam, nuk mundesh me lujtë futbol, se nuk është futbolli për femra me u lujtë, atyre duhesh më bëhë gazetare. Kështu që fjallën gazetari për e të pare kam dëgju prej babit. Po, dhe ka qenë një prej futbolistave, ndër futbolistat matë mirë. Sigurisht, shumë që e dim, po për ata që nuk e din, do të ka qenë. Kështu që ka qenë jo zgjidhje imja, se ti si fëmi që e, zakonisht fëmi jo nuk e din faktikisht si vogël se qa zgjidh, po e pyte fëmin, a i mundet me thonë edhe pilot e aeroplanit ose astronaut, atë që ka fantazi, po ja që babi ka qenë përcaktus edhe shumë influence madhe, pse unë sot jem gazetare dhe komentatore.
Ama ti je prej aty në gazetarëve dhe komentatorëve sportit frikshme. Pse të frikshme? Në fakt, përballjet me sa kom pa me qendresën, jam vërtet toshpra, zakonisht në për studio televizive dhe unë pa e këthy në komplimentet teksume dhe përgdhelje këtu, po është shumë e habitshme se si i përball gjitha debatet, edhe nga ato ka njëherë që duken me tone banale, është e vështirë, është sfiduese? Është shumë sfiduese se zakonisht unë kam pak ma specifike rolin për faktin se unë një mision ja kam në vetës që ti ndjeki ata që i bëjnë keq futbolit. Kështu që unë e di që nuk ka 100% pastërti askund, po të fakte mundohem që... Nuk je prezentusja klasike në fakt, ti je komentatorja, je analistja e sportit. Po, sot edhe nuk ka më klasike prezentuse, si që ka pas në kohët klasike, sot prezentuse dush me qenë gjithqysh një gazetare e mirë, edhe dush me qenë gjithsesi edhe një e informume, po dhe dush të shkruash gjithçka. Kështu që gjithmonë është kombinim. Sikur futbolistët që sot nuk janë më futbolist klasik në një pozitë caktume, po konvertojnë pozitat e tjera, njëjtë edhe për gazetari, ose për prezentim, ose në profesionet e tjera. Po. Gjithsesi, për Albën e di që nuk e ki pri babi. Jo. Qa me Leon Dërlidh, që e që është vajza një futbolisti, po një vajza një karateisti të dikur shumë. Babi është marrë me karate në rinin e ti, ma ndër jeta e ka orientu në ngjyra tjera. Edhe unë kështu kom dalë pak ma ndrybyshe prej fmive të ti. Angazhimin tim 2016 në RTK ka ndodhë pikërisht në program sportit, në atë kohë në kampionat europian, ndrybyshe prej qeqës që futbolin këtë rast e ka pas në shpe, unë e kom su në RTK. Edhe është shumë ndirë dhe knaci që e kom su këtë dhe vazhdoj me qenë ende pjesë e kësa e shpijet madhe. Ka qenë shumë sfit. Kështu që kom njësë, të mësu edhe jaku jaku. A e këtë gjithë vetë o e redaksin e sportit? Realisht më kanë zgjedhë, por nuk pa më dësti, po kanë bëzë gjithët mirë dhe kështu më kanë orientu edhe mu për me marë vendimin më atë mirë ndë njëherë. Unë këtu deshta me u lirë, pëse të kanë zgjedhë? A i ki pytë njëherë? Si një vajzë të bukur, si një vajzë që i shkon të formatit, pëse? Cila ka qenë arsyeja? Ose më saktë si zgjidhet? Një femër për qenë aty. Unë kom qenë studente në media dhe komunikim, edhe si një nxënëse e daluar dhe që e kom tregu vetën, më është buë ofertë me qenë pjesë e ati projektet madhë që është buë në kuadër të kampionatit europian. Edhe prej ati momentin, do se kom qenë angazhume për një muj, kom vazhdu me qenë... Po kanë mujtë si... Edhe pse ka pas ofertë atyra, unë jam të shmitorë. Po, kanë mujtë si studente mirë, të shamu një sektor tjetër, andaj isha interesumë. Edhe jenë në redaksim atë njën fakt, kështu që... Pa, asë një diskutim kështu pishman asë një herë, ndina shumë mirë që kom njësë hapave të parë në hapat sigurt, në një program edhe kolegë fantastik, si që kemi edhe unë qeqa dhe të kaltrinë. Kështu që ndina shumë mirë. Më duke që redaksia e sportit është shumë kompakte këtu. Shumë. Pra ndaj përshëndesim shumë. Pa tjetër. Edhe janë shumë punëtorë dhe bashkë për nështë që janë. Anën tjetër, kemi edhe kolegët prej të vëdugajgjinit, po fryma në gazetari sportive është shumë e mirë. Për shumë na jemi, për shumë me Irzën, shoqe që shumë vite, po jemi, blem me shakoja, thonë, mike dhe rivale. A ju ka lidhë gazetaria, puna? Studimet në ka lidhë, po. Irza, cila ka qenë historia jote e kyqës në sport? Historia ime e kyqës në sport, në fakt, ka qenë paka shumë si e Albës. Më kanë zgjedhë me qenë pjesë e kampionatit. Dëshira madhe në ashta për ekran, më kanë pasi të... Duhur për atë kohë që me qenë prezente në televizionin ku përnaj. Po, më ka pëlqy prej momenti që e kom njësë me u marë në sport, edhe pse, në fillim, e kom mendu shumë atletë si fush, po e kom pa që i ka edhe sporti vështirësit e veta. Kështu që tash përbohet një kohë që e në pjesë e sportit, po ndryshe prej qeqës edhe Albës, cilat nashta najherë janë shumë më afer fushës, edhe shumë më afer futbolit, po them, këtë ras me qenë se mire më shumë me këtë fush, unë jam ma shumë nga ana e prezentimit. Edhe ka shumë ende, shumë pikpytje, që ka njerë edhe dusen edhe normal që nuk i kuptoj, po që nashta dëshira madhe që me qenë pjesë e redaksi sportit,
e marrë kështu me sportivitet edhe më nona të po të bo që thonë. Cila ka qenë një prej sanoj që se ke kuptu edhe vazhdojnë me s'me kuptu kur? Ishim të e diskutu edhe në prapa skin, offside për shembull ka shumë ato se kupton kur gjë është në diskutje edhe me analistat është offside. Offside është offside. Ka qenë interesante historie gjatë kampionatit evropian edhe kemi pas shumë vështirësi me safir ku i thërshim se shumica ato ishin mos mështeni në tema pak ma të njështu analizat futbolit edhe kemi pas një safirë një aktore edhe ajo ja buni direkt pytjen profe se ta profe ta lutem që të spjega ma, ta qka është offside, e kishë marrë edhe të kukla me veti, që mi a spjegu të amon kur është offside, na kretë ashtë të e dëgju, qka është që me kuptu edhe na, po ka sene që... Që ende, jenë proces mësimit. Kadrit, si ka qenë për ty, ne t'kemi po në shumë rolin, fakt? Po, faktikisht, unë e televizionin e dushtu, si tërsi edhe emisionet tjera, në formatet tjera, bile kur erdha këtu në RTK, u ktheva pak, më kishte kapur ajo nostalgjia edhe për RTK-n ku kam qenë edhe pjesë në shumë projekteve po. Që ndërlidhen me RTK-n. Po për sportin ka qenë dëshira dhe faktikisht është bo dhe shumë trendi, sidomos këtu pas vitet e fundit për me qenë në prezentim sportit famnat. Edhe kështu që po mbëlqan, nuk është kohë gjatë që kom fillu me moderimin e sportit, po mbëlqan gjithë dit të pa të buqë që tha dhe irza, ka shumë sane për me mësu normalisht se futbole edhe sportin përgjësi është e pa fundme, është edhe shkollë në vete. Po mundohëm e disi. Kadrien, ku ta lype gjenë? Po. Në fakt, ja ka dojnë mirë në gjitha projekte. Në fakt, keni po asë një sezon shumë të angazhume. Po, shumë ngarkume me kampionatin evropian, edhe pse ka qenë viti parë për mu, dhe më thonë me një format tilë televiziv, javën e parë, e kom pas një javë të mirë, dhe kështu direshtu me thonë irza din që ka qenë afër meje, se edhe pse normalisht kemi pas edhe shumë ngarkes të madhe, është dashtë më marë edhe me gjithje në mësafirve, shumë tema. Tjera, po ja kemi dalë, fund-fundit ka rezultu me sukses, kjo ka rëndësi. Po, a keni pas komentit e tipit pse në sport, që ka pju duhet, prej familjarve, shoqnisë, prej njerëzve që ju përcjellin? Po, faktikisht, nashta ka pas edhe shumë para gjykime të ndryshme se femrat që cilësohen si matë bukra me qenë atë. Normalisht që me qenë e bukur, të hapën rrugë, të shumë e vërtetë. Po nuk mjafton vetëm bukuria që ti me qenë, duhesh me pas normalisht informacionin edhe me qenë e gatshme që ti edhe me mbizotru atë punën që e posedojnë. Në fakt, duke që këto vajza e impresione shumë feshta, pasi në një ato punojnë në redaksi dhe cilat janë të mbushura me meshkuj, dhe domës dëshmërisht në këtë mentalitet tonin edhe redaksi maskiliste, ndoshta, edhe pse po tingëllon pak para gjykim. Nën dy... Nga pamja jashtme duke gjithë shka bukur. Po në brendësi, se cila përnesh... Akoma skilizëm? Ne dim se sa do të tëtë egziston akoma diskriminimi. Fakti që në redaksi egziston nga një femër, tregon që nuk ka ekuilibër. Në dugajgjim për shembol janë dy femra. Këtu jam unë dhe Alba. Pra nuk ka e kuj liber. Isha të i rëndit këto arsujet e presionit që po isha dhe po i menoj, në dy thash është redaksi maskiliste, në është ta, ose e përbëme prej ma shumë meshkujve, në tre këto duhet jenë të informuar, sepse nuk mund t'ja lejojnë vetës, pas televizionin, besoj politika, një media, së mund t'ja lejojnë vetës që të nëzjerë veç një kukull ose aksesor në ekran, dhe në katër, që po mendoj është një element jerë zakonshëm, ato duhet të jenë, është një migje, duhet të jenë shumë feminile, duhet jenë feminile, gjithmonë shumë të kuruara, edhe po, mbi gjitha të bukura, sepse ekrani në fundit kërkom bukuri dhe ato ndër tjera, se ka mujtë me qenë edhe një mashkull prezentus, janë aty edhe për t'josh audiencen, për ta thith, për ta pru ma ofër ekranit. Muj me folin këtë rast veç për RTK-n, me që gustash, këtu e kom njës karirën dhe këtu e më dërtu dhe këtu jam edhe kom me vazhdu me qenë. Programin sportit në RTK
i ka pas dyrë të hapëra për gjitha vajzat që janë të interesume. Edhe Kaltrina ka qenë pjesë e programit, se ma kujtu, bëm falj. Jeni dy mendime, pra. Edhe Kaltrina ka qenë pjesë e programit sport, edhe mundu me na dëshmu që ato dyri kanë qenë të hapëra për gjitha vajzat që kanë pas interesim me qenë. Në fakt është e kundër të asoj që duket, sepse ndërimi tha që duket, në fakt redaksia e sportit edhe pse është e përbër prej mashkujve, në fakt si femën të ndimojnë shumë. Unë e kom pas përvojt tilë në vitin 2010 dhe 2011, kur kom qenë si prezentuse e kampionateve atje. Në atë kohë ka qenë Blerin Vuniqi edhe cilin e përshëndes shumë. Hello, Bleki! Po, ka qenë një prej përvojave të mija ma të mira, në fakt, me gjitha ta kolegë, kështu që është një energji, plus që kampionate, po, atë energjin e mërë. Por se ekziston kjo presioni, ka shumë energji. Por se ekziston kjo presioni dhe elementet e këti presioni, më besoj që është. Unë personalisht nuk e ndjej heq. Për mu personalisht ma shumë përparësi, qenurit mesin e shumë djemve, që janë të ndëshmum, unë në gjithdo paraqitje time televizive e përmendi që sa kam përvoj, ata në karierën kom vetëmosh. A nuk është presion me thimu? Jo, varet edhe profilizimi. Varet. Nëse ti përcaktohesh, ti jesh analiste, për shembull, edhe të përballesh me president, me trajner, me futbolist, punëtor të futbolit. Me aktër të ndryshëm. Është një tjetër presion, është një tjetër, do të thotë një tjetër stres, një tjetër brengosje. Nëse flasim ekskluzivisht për prezantim, nuk për po kolik. Them, po, nuk po them që është e lehtë, mirë po kursehesh nga disa përballje që janë shumë më serioze se analist dhe gazetar ti përball njerëzve serioz të cilët e kërkon dinamikën e saj. Do të thotë edhe ti kërkon llogari për ecurinë e Superligës edhe të klubit. Ama vajzat që janë vetëm prezentuese, po thonë që kanë pas stres, ka pas periudhë mundimshme. Dallon raporti mes neve si gazetare femra me kolegët tonë gazetarë mashkuj dhe dallon raporti që ne trajtohemi nga palët që e kemi përballë. Nëse flasim për kolegë gazetar, unë asë njerë se kom vujtë edhe gjithmonë edhe sot dhe gëzoj hapsirën e mjaftushme dhe besimin që gjithmonë ma kanë donë edhe vazhdojmë me ma donë. Qërse janë gjithmonë dy pjesë të medaljes, se ndodhë që me pas vështirësi një femën në një fushë saktume si sporti, po edhe me pas letësi në anën tjetër, sepse është femër në një botë sportive kaqë të populume me mashkuj, një femën normal që është eliksir. Kështu që është edhe këtë benefiti. Cila ka qenë atmosfera atë jo, se cila ka qenë vështërsi të në fakt? E kini ndje para gjykimin qoftë në punë, po qoftë edhe... Jo, në punë, jo. Se më duke në teren tha që nuk delë në kështu që... Jo, se kemi pas rastin ende. Në punë, une për veti, besoj edhe kadria pajtuot më mu, fati është kemi redaksin e sportit, janë ata djemë të mrekullueshëm, edhe kanë qenë gjithmonë afër nesh në fillimet tona, po vazhdojnë të jenë edhe sot. Që përderi sa ka një bashkëpunim me ata, nuk ma merë menja që ata mendojnë që na këtu jena krejt tabula rasa, po e që i kështu. Por tash se që ka mendojnë pala tjetër, ose që ka mendojnë publiku, është e vërtet që nashta më ndryshe e para gjikojnë, e gjikojnë fakt, në që fse unë ga bëj, po zëm në një prezentim, ndryshe ndoshta e gjikojnë kolegun tim, drejtësën në këtë ras, nëse drejtësa mundet me gabu dikon në prezentim. Shumë e vërtet. A keni pas raste tila me mësafir, për shambull, që të ka reflektu, i farë blojnë mosbesime? Jo. Se atëherë du të me qeni prezentu se femën, kur i ka krejt këto letësinat, jo po mus ma shojnë për të madhe, se aje ka peshen. Do më thonë, apo vim prapte konkluzioni që femëra gjithësësi, është një farë elementi aksesuar në këtë mes. Nëse nuk e ka peshen, në një emision sportiv gjithmonë e kam. Mesa o kuptova unë, ndoshta pas nga kështë kuptu e erëzëm, po mesa o kuptova unë ishte që prezentus javës për shambull. Po këta dy janë prezentus, një mashkull edhe një femër. Po, është mbushur me meshkuj dhe faktit që jemi duke diskutu këtë tim, të regon që akuma eksiston një distancë shumë e madhe në mes të qenjurit, po faktit që akuma është tim. Dhe nuk është veç në Kosovë, po është globale. Po, shumë e vërtetë. Dhe, sidomos në Kosovë, akoma nuk kemi emigru prej këti mentaliteti që është paksa provincial, në krahasim me futbolin në arena ndërkombëtare ose në emisione ndërkombëtare.
Për shembull, në Kosovë, fakti që e veç një femër në studio, automatikisht, ndoshta fokusi, automatikisht fokusi ekziston 100% veç te ajo femra. Edhe nëse 4 femra kishin me qenë në studio dhe veç një mashkull, automatikisht fokusi kishte me qenë veç ajo mashkull. Po dhe sa diskrepancë aty, edhe përderisa s'ka ekuilibër, mund të gjithmonë me ekzistu parazgjykimi dhe fokusi në ndonjë gafë që mundemi me bo, po që veç një, unë gjithmonë e them që veç dy llojet njerëzve nuk gabojnë, ata që akoma s'kan lindë dhe ata që kan dek, kështu që njerëzit e gjallë, të cilët majnë emisionet e gjallë, gabojnë. Mu që kam pengon është që tek meshkujt, nga gazetarinë e meshkujve, ose në prezentimin e meshkujve, nuk ka kualifikime, nuk ka ndoshta analizë me mikroskop, nuk ka selektime, ka unë e di që në gazetarinë në Kosovë, ka loj meshkuj gazetarë që si janë të kualifikum edhe prezentus. Ndërsa të femra ekziston një farloj selektimi ose një paragjykim, që ndoshta një gabim e bën edhe pavarësisht paragjykohet. Është manë në lupë. Normalisht nuk gjykohemi njëjtë, sepse dalon prezentuese sportit dhe gazetari sportit. Ne nuk e kemi hyrë asaj analizës tillë, po të na faktikisht e kemi pas e kemi pas fat me qujt, që e kemi pas një ekip jashtëzakonisht mirë, sidomos mu personalisht më kanë ndihmu shumë fillimet e mia, se para se më arë nduka gjenë, vetëm dëshira ma dhe ka qimë për sport, po jo edhe një hurit, kështu në aspektin e gjërë. Për të ndërlidh, Maherët, me qeqën që ta, ka të bëjë shumë vedisimi audiencës për me pranu një femër në studiot e sportit. Do më thonë, mësë me paracit lajmë që, wow, qërë një gazetuar e sportit sa e mirë. Jo, nuk duhet me paracit lajmë, duhet me di që ajo për e bon punën e vetë. Po kjo ma nuk po paracet lajmë, ma nuk po paracet kjo lajmë, sepse na i kemi dhe ne nuk kemi të partë që e sjellëm këtë trend. Ne kemi një prej shembujve më të afërt Shqipërinë që e ka aktualizu pastaj këtë trend të inkuadrimit të prezentuseve femna dhe këtu. Nuk është më lajmë a ka femna, qysh ka femna, po lajmi është dhe kurioziteti është që këtë femna a din. Apo janë aty veç me zbukuru ekranin? Se ekziston pytja veç të femrat a di, dhe të bëtë pytje barabane dhe të meshkuj. Nga thame që s'ka e kuj libra. A dini kemi po me nete për kampionateve, din që din. Na jemi të folë për mendimin audiencës, se personalisht unë që në start, ende pa e nisë programin dhe pa i pos vajzat tratume, unë thashë që ato kanë dëshmu fuqishëm. Na vetëm jemi të zbardë dhe të gnu drisht bimendimet dhe përgjithshme. Në fakt është i njëti paragjykim edhe të femna që prezentojnë debate politike. Është i njëti paragjykim edhe të femna që janë mysafire në sport, për shembull. Do të thonë, gjithçka që është e veçantë, e jashtë që është një aksesor. Është problematik për me zbukuru studion edhe me thith audiencë. I kip nuk pikë, më faktë. Ana Kurnikova është një prej talenteve matë ndoja të tenisit, edhe imaginojnë edhe asoj ka pri shumë punë pamja fizike. Nuk kanë arritur, po mendoja jo, nuk ka arritur që ndoshta të kategorizohet me Steffi Graf, Monika Seles, etjerë, vetëm pse i ka bërë dëm pamja fizike, dhe sponsorët kanë qenë fokusu më shumë ta shfrytëzojnë, për nga pamja fizike, se sot që jenë fokusu në statistikat e sot që kanë qenë rekorde, pavarësisht që pastaj e ka preventu lëndimi që e ka pas kronik. Për te i komplimentit? Nuk e kuptoj këtu pse është mëkat që një femër e cila edhe komenton, që ne dyja jemi komentatore, pse mos me u duk edhe bukur, elegante, seksi. Për te i komplimentit, a ju ka penalizu ndonjëherë kjo pamja e kurume bukur? A keni pas? A keni ndje peshen e paragjykimit? Fakti që unë dhe Alba, sot jemi komentatore edhe e bëjmë punën shumë mirë, nuk na ka pengu, sepse ne nuk i kemi përtyp komentet të cilat... Me gjithat ka pas komente vërdat? Suplimenti jonë, kryesor në profesion, është diçka tjetër për pos komenteve të cilat gjithmonë mujnë me të prish punë. Ne i kemi zgjedhë suplimentin që është disciplina, pasioni edhe korekcia. Fakt, së është suplement? është bazë, esens? Jo, po, është suplement për mu, që ashtu ka qenë. Unë e kështu figurativisht nështë apo e përshkruj. E tha ndërimi pak me i rëtë që sot nuk paracet më lajmë paracitja një gazetare femër në studiu televizive. Do më thonë, kjo është një fakt i mirë, në njësëm e mirë që gjdo televizion, gjdo medium, gjdo portal, gjdo medium që egziston, të faktën minimumi e ka një ose dy gazetare femra. Por nuk është ndoshta ideja veç
Kuantiteti, por kualiteti. Nuk mjafton me u do bukur edhe me dalë në ekran, sepse ata mundet me bo gjitha femën që sështë e kualifikume hiç për këtë fush. Po, gazetaria është, e përmajtë gazetaria shumë i rëtë sfoqë. Fakt është një prej kriterëve që ajo vajzë që është përprezentuse e sportit dhe në qenë dhe bukur. Profesionit që te e bënë këtë rast gazetaria sportive që s'ka fundë. Unë sot e bëjnë një raport nesër, a i raport më ndjegët, se sot kam e ndonë një ndeshje tjetër dhe kam e ra një gol tjetër se së përstritët mo. Do me thonë, gjithmonë kisa në treja që të manë ty në adrenalin për me punu edhe për me vazhdu ma tutje, kështu që nuk është ta që thjesht, po nuk mi afton vishme me udo mje. Na imi të folë për prezentuse. Më mirë anë ashtë a kësojnë drejmë që më lidhë, është që e tha dhe Qeqa, është më mirë në ashtë a mi kry punën tonë dhe më së pëmarë fort me komente, se e tha dhe ti Kaltrin, të na ndryshe shijet një prezentuse e një debati politik, ndryshe një sportit, gjithmonë janë në ashtë a pak ma që i shumë se të jasë zakonshme, që nuk duhet më marë realisht. Une për vetin, adhe pse ta shërjeti sociale veç janë ene dhe gjithmonë emisionit i kemi lëshu edhe live në përjeti sociale, kur gjatë emisionit, nuk jëmë hi me këqyrë, për shambull, që ka pëthojnë shikust mësë, po thonjë diçka se nashta dhe kishin mujtë me ndiku të une edhe në transmitim live, kur e shonin komentin e dikujt, kur që kjo s'pëdeka, aso këta di une ku ka dalë vetëm si kukula diçka t'il, e mundohem gjatë gjithë kohës mi kry punën teme, më mundu me qenë soma ma profesionale në ato që bëj, pa i pa edhe komente që mundën me usil për rreth. Unë gjithmonë e them, sot kritikohet Ronaldo e Messi vazhdimisht të s'po kritikohemi ne. Si do mos vendin tonë që jemi shoqëri kritikash. Po, edhe jemi shumë populli dënushëm, do shta pse vazhdimisht na kanë dënu me shekuj edhe tash na është transmitu në gjenin e dënojmë njëri tjetërin. Kështu që realisht... Po edhe pak e cesht ju vetëm sport, po nëse cilin profesion kredibili shumë i më shumë figura. Se sa gratë, jo, jo, po... Edhe ma ndim vendosë ku dënë të gjitha të energji me investu nësë. Para se me kalu të kadria për një sekund, për shumull, femrat e ekranit ma të paragjykume janë ato që japin motin, adin, kjo e motit. Po, në fakt edhe jo bëm punën e vetë, po kjo nuk është në shoqërinë edhe mentalitetin tonë, në gjithë botën, prezentuese e motit është epitet, që në vete ka hajt zdi njove që motin, ka një farë... Konsiderot të pritë një farë njëre, që është shumë e gabume, se dhe moti është shumë serios, se lërëmë sporti. Sporti është arktim, po është një gjithë shumë serioze. Është në fundit informacion, që zbën... Naturisht, ka dhe? Zbën pa to. One, me thonë drejtë, në Kaltrina, para gjukimet më të mdoja, që i kom pasë në fillimet e mi, jak të më fushën e sportit, ka qenë prej shoqëristime. A po? Në shatë që kjo, sjeti për sport. Sjeti për sport. Sjeti për sport. Nuk e di ku e kam poa, ku më kam poa, faktikisht ato mu, po... Sa mirë që ja, oke, dëshmu të këndër tënë. Po mundon, a ditës, më javë dëshmu të këndër tënë asaj që kanë mendu. Po, ato para gjykimet e fillimet, veç që më kam bo dhe ma të fort, edhe ma ambicioz dhe më punën tam. Sa mirë kur që lëngë kështu, sepse ka njerë cilë thehen. Po, naturisht. Jo, absolutisht jo. Edhe nuk është probleme dhe mes me ditë. Unë e mbaj mendë, kur kom fillun 2010, është shumë mati, për shambull, ekipin e Shalkës, kur e kom pa për jetë parë, s'kom ditë asë një ledzu. Edhe e kom thirë babin telefon, edhe e kom thonë shpejtë, që të që të ledzohet, se e kom qëtë letë. Që që është diçka që e mësa, naturisht, kështë nuk është të që të që të sportiv, nëse cilë e kush, edhe elastik. Sportivitet. Sportivitet. Së bëndërpin nga seri sportive dhe tereni. Unë, edhe për gjitha to vajzat të reja që në ndodhin dhe povestëri në shkujnë gjithve dhe juve dhe në përjetë sociale, edhe unë, dhe me kur të zemri një mushkëm që me u bu gazetare sport, nuk njaftën me qaqë. Më ujni kër e prikë terenin, eshe një realitet krejt tjetër. E ndjenë për kërështë ato që ti e bënë. Më ndi pjesa studios duke të shumë ma formalitet. Po, në fakt ju e një dhe motiv për shumë gjeneruata, sepse unë e di prej studentve kur për para, dëshira ka qenë ose me dhonë lojme,
Ose me pas një emision çobize. Ta shkoa shumë të tillë që të tilla në fakt se mos të bëj. Kaltrina fol për një segment të tërë, si gazetar sportit, si profesorë, si psikologë. Edhe në shpirt. All in one. Po, më afroz ka qenë kur i kemi pas redaksit këtu të programit festiv. Po. Domethënë krejt redaksit un kisha punu ka një periudhë kohë. Po. Çu si kompetente. Në këtë edicion është dashme munguane. Na folëm për njënën të medaljeve, që jam para gjykimit edhe vështirësit eventuale, po në anën tjetër, ju e kene edhe një benefit, sepse jeni femrat e vetme, brenda studiove të populume me mashkuj. Kjo ju jep një farë vetbesimi, të e ditë... Vetbesim që gjithë dokësh me e bukra. Gjithë dokësh me e bukra, po edhe sytë shumë njerëzë janë ma shumë drejtum ka ju. Pastaj janë femrat e këtyre emisioneve sportive, cilat zakonisht të bohen lajmë, janë protagoniste, kështu që... Sa është benefit është edhe përgjegjësi e madhe më ndërlidhme ato që tha edhe Erza, koncentrimi, përpos që është duke bukur se gjithë sytë janë katër në mesin e katër burrave. Nga ana tjetër edhe pyetjet më spec kur i bën, gjithë koncentrimi është qysh po përgjigjet tash edhe se duhet me e thonë, ndonë se jemi për barazi gjinore, por nëse unë i drejtohem me një pyetje pak ma të fështirë dhe ma të pa favorshme për paljen tjetër, ndryshe përgjigjet e une, ndryshe dhe kolegu im mash, për kështu që sa është benefit është edhe një kez dhe përgjigjet. Po, kanë konsiderat. Ka një farë konsiderate. Ju që shë përjetoni, që shë shini? Une më ndona me sportivitet, si që tha ndërëmi marë krejtë senet, po si që tha dhe Alba, është edhe një farë loj peshe, ku edhin që krejtë sytë janë të këti, por që nuk më ka ndodhë asë një rast që me pas nëj reagim, që reagim tjetër nga pala tjetër në këtë rast mësafirit. Besoj që edhe ata tash në mësu që krejtë televizionet dhe krejtë emisionet e sportit e ka një prezentu se femër, kështu që përmendoj që ka kalu vetëm në normalitet kjo gjë. Kjo është e mira. Une Irza, faktikisht, dirisët nuk e kemi pas të rastin për... Mu prezentu, do thot me moderu prej fushës, që ka pas rastin Alba nëse nuk ka bëjë dhe Qeqa, po vetëm prej studios, po ajo pjesa normalisht është shumë të jetë përgjësie madhe, se din që gjithë publiku së sytë nga te që shpithu emrat e lojtarve, që shpithu klubet, është një farë trema shtu dhe një përgjësi që nuk të lanë asë një harët qitë kështo. Branda vetës, normal. Okej, se dashta mu lidhë me një storje, se pëmë kujtohet se përmendje fushën, ka qenë loja Milani Feronikeli, nuk di sa manin men që lujti Milani këto dhe i patëm drejta televizive, radio televizioni Dugajgjini aty ku pënaj. Që ajo u konë pjesa ma e fështirë që une manin men përdej sa konë pëmënoj kur pënaj me sport. Ajo u konë tash une kisha dëgjusën këto, e nisha kolegun tim poshtë të marrë me lojtar, e nisha regjin tjetër që ishtë të përcel ndeshën puna kamera dhe pozicionani këto, pozicionani këto, plus e nisha kolegun tam tashë në fëllke këto, njësja një tashë, katër zona, e nisha qëto, edhe bashkëkori, edhe tashë, të shanë ashtë asë këmë ditë, asë më thonë, mirë mrama, po shi jemi këto, se qaqë, zona në isha këto, 4-5 në isha, jo kamera 2-shi, 3-shi, 7-shi, drejta e shku, nuk e di, qatë, baset nuk ka luqat spirit. Po i mire ka matë, a që si lëtëna. Ti si Gjakovare, si Gjakovare është dashtë me tonë në rëshote poshtë dhe ukrytë. Rëshote poshtë, e rëshote poshtë, tashtë. Ama, e bukre, e krejusa edhe emisioneve të sportit dhe më gjatë kampionateve edhe evropiane edhe potrore, që për shambull nëse e kitë një emision, po them, politik, e bon temë, një shrundu të rëpytje e thirë edhe debatë. Në emision të sportit të mundësh me e bo një koncept që kam e kështu Milani, por në minutat fundit të barazon edhe të ndronë të komplet konceptin edhe duesh me o gjendë aty për aty. Ka shumë të papritu në fakt. E bukurat që të mbanë gjithë në hap me kohet. E përmendi momentin më ciklet shumë, ke pas në do njët e tjilë? Po. Shumë. Shumë ka pas momente ciklet shme. Për di me vequ, për shambull, për posa to që
që që ta ndërimin pra paskin, të e bën një shaka me kolegën tonë masnin, kore ale të në emision të kujtohet edhe vjen me qesha, të dush me i vetu qeshra, se zdinë më safira po kesh me to, audienca publiku. Më ka ndodh me Adren Fatmir, emision, hello. Fatmirin e kemi këtu. Po, me Adren Fatmir, kemi pas emisionin special dhe qeqa ka qenë msafire për Kosovën, për femrat. Edhe emision para para ndeshjes. Edhe në sekundat e fundit, do më tonë, shkoj ke Tunis Shpica në dalje, edhe vjena Gja Fatmir, të veç pak ojlë, pak këtë tavolinën, pak magnetash, ok, edhe në qatë sekundë nuk di që ndodhi, u derdhë në kota ujit, edhe skenari jem, krejt, shkoj, krejt, do me thonë, edhe qatë shumë më ndike, qatë Gja Fatmir, it's ok, më stani, gjatë emisionit tu i qka plejt, më ndi shumë, shumë plot rastet tjera, së përdi me vequna një... Kur jemi të këtu rastet pikante, qeqa versus zhegrova, besoj momentet e fështira dhe të cikletshme nuk kanë mungu. Unë, do me thonë, ajo ka qenë diçka që ka ndodhë live edhe unë nuk e kuptoj, akoma do të tëtë mire njerëzit me këtë lapsus, o shumë interesant se dipse... Në fakt, në se cilin emision që je vëtu me prap të hapet e njejta temë duket. Seriosisht, është rast për më studiu, se nuk e kuptoj pse ndodhë kjo. Pse, si ka ndodhë dhe pse morri gjithë këtë buj. Se një deklarat ka mujtë me ullëshu. Një mendim, një përshtypje. Kretve ju ndodhë kjo, dhe unë e kësha pasaru mikrofonin hapun, edhe e kam sqegu disa herë, e kësha pasaru mikrofonin hapur, dhe tash ti në nëzëtsin, adrenalin, me fillu ne që ka shojmë mbrapa mikrofonit, ose kërimi duke shikunin, po, kërimi të shikunin, dhe shi futbol i alb, të lutem, të din ju e dini qka, qka, shëngoj ajo s'ka filter, a kuptan, edhe... Normal që unë e thash atë fjallën, se nuk po du tash me përstit edhe njëherë, se po thonjë marketing. Televizion publik, mine. Mu vishëm ka dëmtu, jo, mu vishëm ka dëmtu, do të thotaj ras, një farë mire, se e ka nda publiku në dësh, po ka qenë diçka shumë spontane, e pa qëllimshme, po nuk e kuptoj pëse është marë personale nga personin e fjallë. Kështu që... Unë me qeqen një mirë shumë që shumë të mira, edhe kolegeve që këto së përpuzën. Jo, nuk është ras që duhet mu pajtu e mësë mu pajtu. Është në fakt që në sekret mendojmë njët, atyre jemi klonum. Qëndrimet e mija jënë personale, pa tjetër. Dhe që ka prodhusi kletë të këti qeqa, po? Qaj moment, buja... Ka prodhu siklet, sepse është deformu realiteti. Do të thotë, komplet ka qenë ndryshe, është deformu ndryshe prej portaleve, gazetëqarve, tjere. Me që e kemi diskutu shumë, ka pas në një rast tjetër që nuk e ke përmendo njerë që e ke pas rast siklet që në gjatë prezentimeve, ose komentimeve? Ka ndodhë, nëse... Kanë qenë matë buta, për shambull, imaginoj, ishte ndeshja fundit, edin alb, edhe ti besoj e ke bo një kronik, ka qenë Prishtina me Gjilanin ndeshja, edhe ishte komentatori, Fatos Prenici, komentoj ndërko, edhe unë thasho, këthejmi thasht tani tek ndeshja tjetër prap Prishtina Gjilani. Se kuptoj, dhe vetër, unë e kësha pasën, e disha që është Prishtina Gjilani, edhe thasht, këthejmi përsrit e Prishtina Gjilani. Qam kujtove. Thasht, imagino, kush ka dëgju, kish me thonë, ja. Që pëse qika të femë në azbën u marë me futbol? Ma këtë e momente që ju ndodhin krejtve, po më të lupa shumë shpesh vënohet shumë a fuqishëm bëj femra. Ose i kom nga tru, për shambull, komentator. Një unë i ka qenë Ulpian, unë i kom thonë e lidhim prej Gjilani. Dhe me thonë, egzistojnë këto, po kjo ka qenë më rënda që përmendëm fillim. Ma kujtoj e që i qa me emra, të vetëmin, kështu të deformim që e kom emrat i nga troj shumë. Për shumë, te këtë në kryqë që ndërimi e ka e me Fatos, edhe ti e Fatosi për mua. Shumë mirë. Shumë njerë se kanë këto. Edhe gjatë Evropianit të verës të kalume, para seminisë një dhe para nisjes zyrtare, bëjmë një emision special me gjithë analista që i keshim për gjatë ati muaj, ishim Arnold Morina, Majcër Gjëmbalaj, Ramiz Krasniqi edhe Rafet Prekazin. Në ndërku në prezentim, unë edhe kolegu Artan Muajgjiri, edhe për me folë për gjithë që ka na pret një muaj në RTK. Edhe gjatë bisedës, i drejtojë mund... Ku i drejtojë? Rafetit. Ramiz, edhe kryta në pytjën tem, edhe këthejt Artani, sot,
Rafet, e thonë, kështu kësina kartoni dhe me shkretë të thonë. Unë e bindun që i thash njerit mirë, ma ndej gjatë një muaj kështu në ka për cilë, a i fumë po këto kështu, ja, unë gjitha virusin edhe kolegë, dhe soa që edhe valjone nga trojë kështu i karnurit majsër. U bëtërën të në të verë. Së cili kemi ato tonat. Po qika ju jeni kretë beqare? Po, shkena me po amartu. Qka po ndodh? Gjithë që fa popularitet. Gjitha ta meshkuj rreth e rotull. Gjithë një pjesë prej cilve edhe popullor, bukurosha, sportista. Kupse, qysh? Qure tash para gjykimi tjetër. Nuk është para gjykimi. Kosovë, edhe doktor shkence me qenë femra, aske gjithë burë, kur gjithë s'ke burë. Definitivisht. Shta të gë një rastin fundit që mdodhin në supermarket. Një gru në mosh. O, qika jem, sohe mirë, mashalla. A, punë në diku? Jo, a punë në diku i thash, po punoj në RTK, u sa mirë. A i e shkollume? Po, jo me shkollume, ja tregova. E qa kërinë i tregova krejt? Shumë mirë. Banes këtu po jetë në Gjakov, thash, jo dhe këtu dhe në Gjakov. A ke qitë në ikon? Jo, thash, ala, uf, ishala ki fat. Thash, krejt që to, zoj që ti tregova, as jo në fat, krejt që to, bish nëse gjej burë, unë e konsiderona me fat. Jo, jo, ju thash që na jemi në qender dhe mandje, krejt syt janë kana. Shtu që, kur janë krejt syt, po frikësën dhe, një syn gjyllet, këtu e bada. Kadrija? Unë e pëthom që më gurojnë ka njëherë dhe më umarë. Po kaloj t'ajo pjesa e sikljatëshme që në ka ndodhë. Unë e gjatë kampionatet evropiane, këm pas të ndryshën nga Irza që ka qenë pjesën e moderimit. Edhe unë e faktikisht e këm pas, po ka qenë një pjesë veçanta, ajo me rubrika. Edhe kanë qenë disa rubrika të ndryshme, edhe normalisht që s'kishëm ko për mi marë edhe me pa që ka kate. I bëshin gazetarët e sportit, po asë nuk jam hëllëshëm, asë në shikim. Edhe momentin që dalësham, vikera dha mu, nuk e di se që kam dodhke, dhe më thonë, veç mu blokoj këtë truni komplet, edhe u kone pa mundur, sidomos dy aftë e parat kampionatit, nashta dhe ka diku dhe lodhja dhe stresë dhe që ka qenë hira parë që kom qenë me një format tjilë televizim, edhe u më hopke, komplet. Ja hoqa diqka, ose stadium, ose diqka. Po ma ndej, jafte tjera mo që mbetën, atëherë e bënëm shumë fani. Se... Irza nga të regonë edhe që shikë nga gjurë datë pjesë. Ja, pa esme nga të regu, Irza, single, business. A të ka të unë për të sëndërë, se krejti di. Po, hajde. E komplikuar. E komplikuar. Statusi. Se Irza e komplikuar. Jo, ma shumë nuk e për kadrije në folja. A, okej, kështë për ty, thash. Që ma të rejtës me di. Në fakt e njëse mendimin lidhje me këtë qështje. Po, përmënoj në ashtë adhe une shë. Ka njerë që menojnë që një vojzë cila mirët me media, një vojzë që është erëthun, këtë kohën është erëthunë me shumë njerëz, me njerëz të ri. Unë menoj që ka njëherë dhe njerëz në ngurojnë me t'u afrua. Vden ja të shonjë si mendje madhe, ja ku t'a dhoni. Po ti si e ti? Heq. Një ma t'jesht. Edhe nuk e di pse me ndojnë a thot që na pa tjetër e kemi dikë në kra. Pse do të me me ndojnë? Në kra, po. Jo, që unë e s'me ndojnë. Gjithmonë. Jo, vëlla, qika, unë pëthëm ju djekë sporti. Gjithmonë së arë që ju shëtëm të mira, të bukra. Po në rastin, pas martu, një rast të patëm ishim tu pi kafe me Albin edhe disa meq, edhe të regum që kina me ardhë në emision, edhe nga pyti njone, i tha, jo, asë njone, a tha, nuk jeni të martu na. Na, i tha, jo, e tha që sporti ku ju kalohë. Në asë nuk dhe të martu. Kom pas bo bërë që s'kom me kesh në pre-emisione, po të kërë. Sigurisht në përjashtim për emisioneve tjera, përshka këti ju kemi kështo kolege për qefi, kemi vendos me i bo disa befasi për ju. Po, shumë të lezeqme, në fakt. Dhe në fakt është edhe një ekskluzivitet, sepse është hera parë që në këtë studio vinë dy gazetarët e emisioni divers, të cilat unë iftoj me shumë knaci, Eleta Terpesa edhe Flora Maqaraj. Edhe me Duart Tokit, jemi dhe. Qika mirë se erdhe, po ja vliroj edhe vendin. Hello, qika. Shumë bukur, po duke ne, e zbukurut studion, shumë suksese. Jurojnë fatë. Deri të
që të folë për gofa, në që fëse bojna gofa, sot jena na në target, se jena për herë të parë në studio, kështu që... Nuk të shonë në ju. Këtu janë vajzat e... Parë në studio diversit. Vajzat e diversit, që sot kam përgatit befasi, sfida, në fakt, për të ftumet, a? A befasia sfida se dalla? A, sfida është befasuse. Po që pëtë e për në kështu muafër, cila e një e para? Fakt ka dhe befasi, shumë është dhe. Hajde. Unë e kom zgjedh njënën prej vajzave sonte. Me zgjedh e keni shkuar? E kom zgjedh cilën me sfidu. Hajde. I kom disa pytje për Kadrije Canollën. Kadrije, shikon. Hajde. Për drejtëm shikimin. Onash. A një përgatit? A kënë shumë, tash. Kadrije, shkoj dëshmon veta. Jënë të leta, kanë të bëjë me futbolin, kështë që dërisa jenë edhe prezentuse të sportit në përgjithësi, besë që nuk kanë me kanë të fështira. Pytja e parë. Suspans. Cilat janë dimensionet e portës së futbolit? Këna mësur shkash. Shkash. Me thamin. Me thamin. Gjërësia 7.32. Lartësia 2.44. Sakt. Wow! Ja, pra, ta shpo të shaj, a je veç prezentu se sportit a lalun? Nësë ka ki ka lëzë për gjithë. A më veç shumë ma heret. Kadrija, nëse kam përgo në asë në Instagram. E, oke, oke. Se korupcion gjithë andej, po jo, Kadrija. Ja, kina fillu me marrë me seriositet, është... Kadrija, gërën të punen, po mëroj në gjërëm të promës, anaj, sen, po, afer portës, të e matë. Ta shpo së pëtët me tamin. Kadrija, sa vija janë prej portës dhe rete vija e mesit? Unë kujtohet vesh një, për shamëll me do ndërprerja dhe qash, edhe një tjetër, dy. Dykon 5, 6, për afer se? 7 janë. Bravo, Kadrija. Kytje me trejtë bënja Kaltrines. Jo, Kaltrines, jo bëj në kampionatin botëror, Kaltrina është ofër, kështë që përgatë të. Nuk ka mikrofon, sepse asë një herë nuk kemi pas në divers ma shumë tëftuar dhe prezentus, kështë që knatësia dhe dritat krejtë. Kytje me trejtë e kom, jo që ishën dhe fështirat dytë parat, po është ma e leta e mojës. Mundë e me kërkundim. A bon, a kona i gjëke? Ndim të qeqa. Mundë e me kërkundim. Si quhet vendi i veçant ku gjatë ndeshjes rrinë futbolistët rezervë? Banka rezervë. Bravo. Qëta e dhjëmë? U dashë pak ndere më në të sutë fundës. Bravo, Kadrije. I dorë të kitje për Kadrinë. Bravo. Kadrije, halove të esë. Sfida e ratës. A për në beqeqja me i fytë orën tjetë. Së një nga për të ditë. Kem edhe për kejtë nësë janë të ndërësu me pytje. A jeni të ndërësu me qika? Edhe për ka një ranë pytje? Po, a mërse... Jo, së po dojë. Jo, jo. Se alba po ka qa. I ka sfida të veta. I ka sfida të veta, alba. Së bitë keqë. Hajde. Hajde. Okej. Sa pik mërë një ekip për një fitore dhe sa për një barazim në fazat e grupeve të kampionatit të futbolit? 3 edhe një në barazim. Wow! Ja, pra! Kaq me pytjet që i kom pasën? Faleminderit, Flora. Faleminderit, shumë. Bravo, Kadrije. Sfida e radës është për Qeqa Kriranin. Kemi vendosë me tashma e dim që ti e një gazetare e dëshmuar, apo e dëshmane dhe adin me triblu me tëpë. Unë jëmë gazetare e dëshmume, jo futbolisë e dëshmume. E, qatë. Qatë, qatë. Mesme të mesa i kënë gjobabit. Êshtë ndoshta sfida më sfiduse. Sfida më sfiduse. E kemi topin, nuk ka qenë aksesor. Imaginojni, do me thonë, a jemi që një orë emision, ta është i veç që të pjesë ku në dështë e kanë me këputë dhe kanë me thonë, kërë lidhje s'ka me përgjohë. Na qëta jena të rrëbjë qeqa. Na qëta përgjohë. Se ku më përvu, vëqë më pregoni ka duhet më kujë. Hajde pak përkjohë për qeqen. Hajde qeqa. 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 Qeqa.
O, zët. A është problem, se edhe me... A dënë me të një mune, me thako? Po, jo, jo, s'ka problem, une nuk o që di, veç pja bëj qefin... Po, hajde, veç sfit. Njerëzve, po. Bravo, bravo. Më falni, do më thonë, edhe me shtikla, njeri normal, nuk driblon, kështu që... Me gjitha dy shkoj, kështu që ke mirë. Po, ja, pra. Faleminderit për sportivitetin, Qeqa. Faleminderit edhe ju, shumë osë dhe të sasi kleqë. Më ta kësha ditë mi dhe shto shtikla pak, po jo, ne i sasë. Së është interesant, një të regu ma herët krejtë, që kena në bo. Ta mirë është qashtu, për fasie, për tëtë. Sfida tjetër, është një sfid me fotografi për Erzën. Po e dinë se po drejtohëm. Kështu që shkojmë me fotografin e parë, dhe të tjenë prezentuës të sportet, është një prezentuës dhe një prezentuëse. Po? Ju keni me zgjedhë njërën ose njërën për i tyre. Për që, shtona? Po. Dhe me thonë, bom për zgjedhë e mes njërit, okay. Edhe komentonë pëse e ke zgjedhë. Genta të canën po e zgjedhë, pëse? Gentën, prej që kom fillu unë më marë në sport, në fakt, pasë me fillu në më marë në sport, gjenta e kumë përcil shumë gjatë. Edhe më ka pëlqy tepër. Shto kom një falloj simpatie për atë vojzë, për gjenta. Okay. Se nuk e zgjedhe kunder kandidatin? Su kjenë të apën përqa. A më përgjigje drejt për drejt. Êshtë edhe ajo një prej prezentuse. Po. Pa mikrofon. Është një prej prezentuse vetë para, Genta, kolege Jona, një prezentuse shumë e mirë, shtu që e përshëndesim. Pardoj me zgjedhën e dytë. E qëtu s'pi shafat mirë. Kuj Gerta Sako edhe Skëfter Bjakaj. Kujdes. Kujdes. Okej, po shkaj me kolegun e Albës dhe Skifterin. Skifterin. Okej. Në një arsyt dhe qa? Profesional, pa dosht mja hek pikt edhe Hygertës. Okej. Hygerta një ish mes, e cila ka pas disa eksperiencat televizive, ka prezentu shumë formate dhe ka përfundu në sport, po më pëlqen shumë sepse është në 20-at e saj, edhe po arrin me qenë shumë aktive, me u duk shumë bukur, edhe po më duket kjo kompleksi që vetë qika të reja në ekran edhe kjo paragjykimi, kjo dashja, po te kalohet edhe me ju gertën. Po vëqë, Irza e zgjedi Skifterin. Jo, po thash unë ta zgjedi ju gertën. Bravo, ndërëmi, e kena shuqen. A ka alo? Po, ka, edhe një. Alba Morina. Ose? Andin Lokaj. Pak e fështira. Se e fështirë? Jo, s'është shumë e fështirë, po veç e të mundu. Besoj që një e të më përgjigje, këshim pasë në atje. Po qërë tash, Andini mund për qenë te për në komentim. Andini pjesën komentuse. Albën e kemi pasë edhe mësafire disa herë në tëna, edhe nuk komu që shumë i për cilë në prezentim, po që tash... Së për di mi nda këta dhe. Jo, jo, taj. Duhet mi nda me patjede. Duhet njërën me zhjetë. Oke, hajtë të shpej me Albën. Albën, bravo. Se për pak e shtu thonë, Braushi, ko ka mësu prej impaktit qëqërimit me djemë, veç më shkujë. Qëqërimit profesional, sigurisht. Ja, Skifterin e zhjeda. Po, po, po. Oke, nuk ka fotografi tjera. Faleminderit shumë. Sfida për ju. Sfida e fundit është për kolegën tonë Albën. A e kryvon me pytje? Jo, ke bonus, Alba. Ajo ke që e kërkoj vetë? Po, po. I kemi zgjedh disa komentator kosovar, i kemi ndoha disa videot shkurta duke komentu një ndeshje, kështu që edhe i kemi deformu në zërat, kështu që ti duhesh me idalu se cili është. Cili është cili. Ash po besoj në ndimon edhe regjia me videot. Po besoj që më ndimon edhe trurim dhe jo nga trurim me emat. Jënë tri audio, jënë tre komentator. Tjera nuk falje.
Wow, sfid! Edhe një her, hajde, është të mëshme edhe një her, edhe gjemë edhe një her. Dime... Pas përfundimit të pjesë së parë, në të dytën prishtin e vëllë vëllë, duke rezistuar ty në stëshimi, film është bëgullë në të 28. Sko faj. Pas të mëndet në shtoku në të 75. Ta du me qenë kolegët prej... Nuk e kohë. Klonit, se... Ke Superliga njëri, edhe në asë. Kode, Superliga. Është i lyrë me detaje. Po, mund është me përdojnë ndime në e. Njëri o do është naj shpreje që e përdojnë në ata, kjo veç për të regon kush da do. Ashtu me da bo, ashtë letë. Ne e me mund të mi ikë sa ma shumë. Si cilë komendatore ka një mënyrë edhe të ledzimit ose të komentimit. Teknika zë. Ama këtu është sfida vërtet. Flora, shumë e fështirë, po shumë interesantë me thonë drejten. Ama që në dhe një herë. Shumë! O, zotë! Së përfundimit të pjesë së parë, në të dytën prishtin e vëllë vëllë, duke rezistuar ty në stëshërimi, film është bëgullë në të 28. Pastime dhe një shtoku në të 75. 28, në kushtë të 28? Një më duke kopë në i detaj. Kushe ka në skenarë në tonë. Shumë 28. Po, e shumë të rrisë një. Pas përfundimit të pjesë së parë, në të Arsan, pa! E lypke në për televizionet tjera. E zot, kur... A kina i koment? Më falë, Arsan. Shefja! Shumë atë mire këtë zonin original. O, zot. Kje sfide modhe, unë për vedi nuk e kom dit në s'ni moment. Dhe që më kalëzoj kadria. O, sot, kur? Pashdoj me të dytën. Korea Jugut e kime mbajtë olimpiade dhe më pashme dimrore, kështë e gjithashtu një klim të ftoft formulitën, gjashme të atë që përkën të sasitë më natë dëbor artificiale. Shumë e njëtë, shumë. Arjen Gratuller, edhe kronikën e kom montu vetë. Shumë e njëtë. Shumë keqë regjia që edhe me pamje e kena, do me thamë vish me zoi shkondër shumë. Gjithësi. Në gjatë olimpiadës, ta është dimërore, kemi bu emisionën bashkë me Arlindën dhe pjesën e montajës na e krymë vetë, kështë që i njohë të pamje. Mirë dhe pak ja letut se patë vërtet sfit. E treta? Po shpesoj që i treta nuk ka me dojnë me pamje. Ishtë një pamjet. Unë të një melëshua edhe originalin e videos dytë. Okej. E dë gju. Korea Jugut e cila mbajtë olimpiadën e më pashme dimërore, kishte gjithashtu një klim të ftoft, por në mënyrë të ngjashme të thatë që kërkon të sasinë. Okay. E përtejda është që komentator të sportit kanë zona dhe energji fantastike, kështu që prej kësoj studio shumë përshëndetje. Besoj, kanë kontribut që edhe ju me qenë shumë atë mira profesionalisht. Fa tjetër që po, unë e thash edhe në fillim të emisionit dhe po e retheksoj realisht gjithmonë që me qenë e rëthume me profesionist, s'ki ku delti në dryshe. Gjithësi, e kemi edhe zonë në tretë. Okej. Po, zërin e tretë, a dhe gjojmë. 5 minutët e parë, nuk ku pa draste serioze shënime, me skuadrat që mund do është të rezikonin me goditin nga distanca. Andi Lokaj. Jo. Andini? Sërta Andini, a? E të gjojmë edhe originalin. Andini. Edhe pse mi mundu shumë me ndryshu, se në cilin do nuk ka shansë, do me thanë. Zëri Andini s'ka shansë me ndryshu, sa do që deformojnë teknika. Rulli, ajo të regonë. Mundemi me dëgjohë dhe orizinë. Në 14:05 minutët e parë, nuk u pa në raste se në rrëshë nime, me skuadrat që mund doshin të rezikonin me goditje nga distanca. Nice. Edhe video në 4, regjia të lutën pa pamje. Edhe pse në 4? Me burimin, burim e mini. Bravo! Dhe ku lusha. E galo ma të mirë. Burim që ako me duke. Edhe një. E 4 ta është shumë e vështirë. E shohem edhe të 4 të pa pamje. Veç zërin. Normalisht që qështja e përgjësisjeres ose të njëftimit ose prezentimit me të jakë që e ka kërësisht është koncentru në partit në lavë. Është sport. Sport. Nuk është sport. Është sport. Dishtë pak blerim vëni që mësë është. Jo. Jo, a? Vajza, keni nëjë opcion? Hajtë dhe një, hajtë dhe një harësë. Normalisht që qështja e përgjësisjeres ose të
njoftimit ose prezentimit me të që e ka kërësisht është koncentru në partit më dhe. Partit më dhe, do apo e dhe gjen edhe lojmin që është dhe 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 është ta mundi paka shumë edhe me cilë. Ama lojmi ka të bëjmë sport, apo? Po më duke që shashtë, jo, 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 vërtet ajo priste një lajm ose komentim sporti. Po, që... po, po, ama e që, oh, okej, okay, nice. Ku qika, nani, tash, vajza nuk e një babin lajme, tash. Jo, hitë se prita se tash ka dy vjetë që rëmsu me pa babin kështu në cilësit moderatorit, më ka bu edhe kolegë, edhe jo të donë opinioni kështu që... Ishit shkelqyme dhe keni prodhu shumë qeshuna. Okay, në fakt, që kemi pa në këtë format në herë. Unë jo. Ne u knaqëm. Për mu, arktimi maj madhë që e kumë përjetu në herë si gazetare e sportit. Dhe me thonë pa, gjithmon ka, tu pas pra asyush edhe kolegët këtu në studio dhe Kaltrina, se suksesi edhe një gazetares dhe prezentuses është që mënyra se si dalin mësafirt nga studio, edhe zakonisht kur dalin të busqeshura, e ka kry punën perfekt. Une nuk e dija kon qesh në iherë, ma shumë nuk zdi programin në shta vazhdon, po unë me të qeshura këtu përnoj. Jo, në fakt programi përfundon këto. A, shumë. Me shumë disponim, falimderit shumë, falimderit qika ishte knatësive qanë. Falimderit knatësi shumë e madhe. Shumë knatësi në mesin e kolegëve. Edhe me këtë energji shumë pozitive dhe shumë se edhe na u ndim si në shpe. Edhe ju në qenë. Edhe të kaja është e publikut, kështu që është e kretëve. Në fakt, faleminderit për kretë informacionin edhe shuarjen e kurreshtjes, mbi shumë gjërat që lidhen direkt me ju edhe me punën e juj, po edhe kjo pjesa e fundit që ke kretë pa komplekse, ke shumë e bukur dhe faleminderit. Atëherë, unë ja kësha, me që i kemi studio Florën edhe Letën, e kësha dronë që mbjudhën e këti diversit apo në qika. Më shumë knatësi që përta për cilë pra në telefonin. Po për tonë me shtu diçka për fond, apo për mbyllim kështu? Mbyllë, Ira. Shihemi të premë të në ardhshme, në ora 21 si gjithmonë, ka që kishim për sonte. Na, ne mirë. Mirë pafshim.